ke një kohë më të gjatë që bën, le të themi, përpjekjen tënde për të prodhuar film i cili shihet gjërësisht në kinema. Jemi këtu, 1.5 milion euro Shqipëria, 2.2 Kosova, Kroacia 10 milion, Serbia 4.5 milion, Maqedonia 2.4 milion dhe Malizi 1.4 milion. Do me thonë, Shqipëria është vetëm 100.000 euro në vit më shumë se sa Malizi. Dhe në rase të krahasojmë me popullatën, 600.000 Malizi, 2.2 ne si pas censusit, nuk ka asnjë krahasim. Dhe mos flasim pasaj se duat të anis logjikën nga buxhetet me ty, Ermal, kur ti nise rrugtimin e sfidës për të bërë një film të shitshëm. Se ky është diskutimi i cili kthen në një industri, i cili shkon në kinema dhe një nga gjërat që ka një dakordsi është që të tillë filma në fakt kanë rikthyer kineman. Pra filmat që keni prodhuar ju së fundmi, që nuk besoj që janë filma të cilat financohen. Absolutisht jo. Madje përkundrazi, edhe janë sulmuar, janë goditur nga disa mjeshtra të kinemas që fatkesisht pinë rakijë ka Akademia e Arteve, po pak rëndësi ka kjo. Ajo që mua më pëlqen dhe si thosh jam krenar që ndodhi me filmat e mi është që jo vetëm u përkran nga publiku, por bën edhe një gjë që u reflektua direkt tek në industri. U motivuan shumë kineastë të tjerë për të bërë filmin independent dhe u pa një fakt i tillë që po mund të bësh lek me filmin shqiptar. Unë probleme më të madhe kam pas me drejtuesit e nëse mund ta përmendim Cineplex. Si marketing, ok. Jo, se mos bëjën e marketing. Kur unë shkova me filmin, edhe i thashë, unë duha gjitha salat, duhet ta do e marketoj, kam ekipin e marketingut, e distribucion shumë gati. Ata thënë, shikoj, ma nuk shofin shqiptarët film shqip. Dhe më thënë, mundohu sa duash, unë kështu shikoj se kam Elvana Gjatën, e është Nami, është kështu, o nuk shef njeri film shqip, haroje. Edhe kam qenë, ju e keni duket të kemi një lidhje drejt për drejt, po, ideali që do vi aty, ka qenë pikërisht me atë në tavolinë dhe unë i them, shikoj, sa është filmi më i shitur nga juve, që ndonjëherë. Edhe ai tha 24.000 bileta në total. Edhe unë bëra llogarit dhe 24.000 bileta nuk nxirnin lekët e filmit, që dhe unë duhet merra lekët që kisha futur në film, edhe nuk dilnin nga lekët e kinemas. Dhe unë i thashë, unë do bëj patjetër 100.000 bileta, se ndryshe nuk dalë me fitim. A i më thamë, po bërin 100.000 bileta, ne do të bëjmë boosting këtu poshtë, kinemas. Edhe... Përsa ko nuk është boosting, nuk janë bërë 100.000 bileta. Jo, janë bërë dhe janë kaluar, po ta se bënë... Se mbajtën fjallën. Se mbajtën Po, dhe... Pra, dhe të thata si Netflixit në donin mashtrues, për e të tjërët. Pra, shiko, ideja është kjo që... nëse ti e kërkon mundësin, mundësia është. Edhe... nëse e kërkon mundësin, mundësia është. Ka shumë njerëz që presin nga shteti, nga format ndryshme të financimit, edhe rrin qahen, rrin shajn, ankohen. Dhe qajnë dhe ty? Dhe, po pa tjetë. Kjo është pisa, ma e knashme në fakt, qashtë ty. Dhe nuk bëjnë asgjë.